është rikonfirmuar mandati i tretë i kryetarit të bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushe, i cili shpallet fitues në këto zgjedhje me 28.086 vota. Procesi i numërimit të tyre ka mbaruar rreth orës 6 të mëngjesit të sotëm. Ndërkohë në dy KZZ të qytetit, ato me numër 54 dhe 55, po vazhdon procesi i numërimit të votave për anëtarët e Këshillit Bashkiak. Do të jenë rreth 41 vende të cilët do të ulen në Këshillin Bashkiak të qytetit në 4-vjeçarin e ardhshëm. Sigurisht që këtë fitore unë ja dedikoj të gjithë socialistëve lushnjarë dhe gjithë popullit Lushnjës që më kam vlerësuar dhe më kanë votuar për të marrë një mandat të tretë për të bërë më të mirën për Lushnjën tonë.